Lufta e Rusisë në Ukrainë duket se po hyn në një fazë të re. Moska ka hasur disa pengesa kohë të fundit duke përfshirë humbjen e territoreve në lindje të Ukrainës dhe ndoshta më simbolikisht një bombardim në urën që lidh Rusinë me Krimen. Presidenti Rus Vladimir Putin u është përgjigjur duke urdhëruar një fushat bombardimi në qytetet e Ukrainës, duke synuar zonat e banuara dhe infrastrukturën energjetike. Të hënën disa civil u vranë në Kiev pasi dronët e prodhuar nga Irani bombarduan kryeqytetin gjatë orëve të para të mëngjesit. Të sulme ndaj objektivave civile përfaqësojnë ndikimin në rritje të disa zërave të vijës së ashpër brenda Rusisë. Teoria fitore së të cilve është se nëse mund t'i terrorizoni këto qendra civile, mund ta drejtoni Ukrainën të tërhiqet me kalimin e kohës.